Mira protestues mbushën rrugët e Tiranës të mërkurën në demonstratën më të madhe të organizuar deri më tani kundër projektit të rezortit luksos të lidhur me Jared Kushner, dhëndrin e presidentit amerikan Donald Trump. Protesta, e cila fillimisht nisi për shqetësime mjedisore, po shndërrohet gjithnjë e më shumë në një lëvizje më të gjerë kundër korrupsionit dhe mënyrës së qeverisjes në vend. Demonstruesit shprehen zemërimin e tyre për projektin që pritet të kushtojë rreth 5 miliard euro dhe që parashikohet të ndërtohet pranë zonës së mbrojtur të natës dhe Zvënecit, një habitat i rëndësishëm për flamingot, fokat dhe breshkat detare. Shumë prej pjesëmarrësve ngritën pikpyetje mbi përfitimet konkrete që ky investim do të sjellë për qytetarët shqiptar, duke argumentuar se rezorti luksos do të jetë i papërballueshëm për shumicën e popullsisë. Protestuesit kritikuan gjithashtu mungesën e transparencës rreth marrëveshjes dhe mënyrën se si është zhvilluar projekti, ndërsa shprehen shqetësim për emigrimin masiv dhe problemet ekonomike që vazhdojnë të prekin vendin. Projekti është ideuar nga Jared Kushner dhe bashkëshortja e tij Ivanka Trump, të cilët kanë deklaruar se u dashuruan me Shqipërinë gjatë një vizite disa vite më parë. Ndërkohë, protesta paraqet një tjetër sfidë për kryeministrin Edi Rama, i cili ndodhet në pushtet që prej vitit 2013 dhe përballet me kritika në rritje për korrupsionin, shërbimet publike dhe menaxhimin e investimeve strategjike. Pak javë më parë, tensionet u rritën kur zhvilluesit vendosën një gardh rreth një pjese të tokës në zonën e projektit pranë fshatit Zvërnec. Pas reagimeve të forta publike, gardi u hoq, por kundërshtimet ndaj projektit vazhdojnë të shtohen. Protestuesit paralajmërojnë se demonstratat do të vazhdojnë derisa të ketë më shumë transparencë dhe derisa të merren parasysh shqetësimet e komunitetit dhe organizatave mjedisore.